Rezart Taçi ishte dikur mbreti naftës në Shqipëri. Shtiu në dorë të vetmen kompani përpunimi dhe zotëronte pjesën dërrmuese të karburanteve. Në fund, rrënoi uzinën e Ballshit, krijoi një grop kolosale borxhesh dhe u largua nga vendi duke shitur gjithçka, në ndyshimet se mori me vete qindra milion euro. Magjistari skemave, rishfaqet si i përfshirë në pastrimin e parave për mafjan italiane më famkeqe, Cosa Nostran. Një aksioni i prokurorisë së Palermos dhe homologëve të SPAK ka finalizuar bllokimin e 18 milion eurove në kuadër të një ndërmarrje për pastrimin e parave të Cosa Nostras. Roli në transferimin e parave të mafjas italiane dhe aktivitetet e Rezart Taçit. Biznesmeni vjen me rrëfimin e jetës. Nga prapaskenat e blerjes ARMO-s, skema 75 milion euro me azerët, roli në Artan Santos në transakcion dhe konfliktet që pasuan. Qershor 2021. Në aeroportin e Rinasit zbresin dy shtetas italian. Një i moshuar rreth të 90-tave që shoqërohej nga një 60 vjeçar. Të dy dukeshin krejt normal, por në Itali, plaku njihej si një prej eksponentëve të rëndësishëm të mafjas më famkeqe, Cosa Nostra. Ai ishte Francesco Zumo, mjeshtri i pastrimit të parave. Siç zbulon prokuroria e Palermos, ka menaxhuar që në vitet 70 paratë e kryebashkiakut mafioz Vito Ciancimino dhe eksponentëve të tjerë të Cosa Nostras, Leonardo Greco dhe Michelangelo Aiello. Rezulton e provuar që Francesco Zumo kishte menaxhuar me mençuri resurset e pafundme monetare të Cosa Nostras në vitet 70-80. Zumo po vinte në Shqipëri për të bërë atë që dinte të bënte më mirë prej dekadash, pastrimin dhe qarkullimin e parave të bozëve të mëdhenj të mafjas. Plaku, si shihej në radhët e mafjas, konsideroi njeriu kyçi i operacioneve financiare dhe vitet e fundit. Ku po pensionohen mafiozët e vjetër të Sicilisë? Janë 4 deri në 5.000 familje që po pensionohen në Shqipëri. Ata vinë sidomos nga Italia e Jugut dhe thonë që ne jemi pensionistë dhe këtu jetohet më mirë se në Itali për shkak dhe të çmimeve dhe të kostos së jetesës. Ne nuk duhet t'i paragjykojmë, ama midis tyre mund të kërkojmë dhe të kaluarat e disa, të cilët mund të jenë dhe të dyshuar. Ka dyshime se shuma prej 18.3 milion euro të bllokuara në Tiranë nga SPAK janë pjesë e thesarit të lëmpas nga Totorina. Ai njihet si Capo dei Capi, bosi i bosëve të Cosa Nostras, i cili ka ndërruar jetë disa vite më parë. Bernardo Provenzano pësohet njëjtin fat si vetë Totorina. Por kush ishte pasuesi i tyre? Ai sot është një nga 10 të kërkuarit më të mëdhenj në botë. Është Messina Denaro, i cili para disa vitesh u dyshua se kalonte pushimet në një ishull grek. Po ka shumë dyshime që ai mund të ketë qenë në Shqipëri. Shoqëruesi Fabio Petrucella ishte financieri që kujdesej për të bërë gjithçka gati përmes lidhjeve të tij në Tiranë. Shoqëron personalisht Francesco Zumo në Tiranë dhe në datën 18 qershor e asiston për hapjen e një llogarie në Alfa Bank. Po paratë e Cosa Nostras ku janë? 80% e tyre janë të konfiskuara nga qeveria italiane. Por 20% të parave, sidomos të pjesës që i përkiste Totorinës, që i përkiste Kupolës së Madhe, janë kesh dhe sigurisht duan të humbasin patjetër gjurmët dhe duhet të gjejnë me do e mos folen e tyre në sistemet dopta bankare. Përgjimet kishin nxjerrë në skenë një partner ideal si Rezart Taçi,
ish bosi naftës, që një gjigant si ARMO e shndroi në Karakatin me skemat që çuan në xhepat e tij miliona euro. Pas disa vitesh në hije, magjistari skemave rishfaqej si garanti i transfertave 10 milionëshe të mafjas. Premtohen 3.088.000 euro për Daniele Cestagali dhe Rezart Taçi, të cilët duke shfrytzuar lidhjet me persona që ushtrojnë funksione apo janë të ngarkuar me detyra shtetërore në shtete të tjera. Pra, për Taçin ishte parashikuar një komision për shërbimet e tij. Por ai vet mohon çdo akuzë, duke i konsideruar si varg dhe persekutimeve. Personi quhet Fabio Petrusela, është një ekonomist, i cili më është prezantuar nga një miki im i mirë prej 25 vjetësh, Daniele Cestagali, të cilët më kanë kërkuar një ndihmë që a mund të hapim një llogari. Kaq, tu fillon dhe këtu mbaron roli im. Nuk kam asnjë bashkëpunim me një strukturë të organizuar kriminale, asnjë bashkëpunim me mafia, nuk i njoh këta persona. Prokuroria italiane i referohet edhe një komunikimi të 28 maj të vitit 2021 mes italo-zvicerianit Daniele Cestagali dhe Rezart Taçit, ku thekson se dhe qytetari shqiptar është i përfshirë në këtë biznes. Ndërmjetësuesit u përpoqën t'i ofrojnë palermitanëve mundësinë për të përfshirë një kompani nafte të Taçit për të realizuar transferimin në Singapur në një transakcion për blerjen nafte. Në një telefonat me financierjen e mafiozëve Petruzela, ndërmjetësi italo-zvicerian Daniele Cestagali i ofron mjaft qartë mundësinë e realizimit të transaksionit përmes kompanisë së Taçit, të cilin për më tepër e konsideron vëlla. Në lidhje me çfarë kemi folur më parë për kompaninë e naftës së Rezart Taçit, nëse na duhet ndihmë, vaj të vë në dispozicion pas një problem. Pra mund të mbështetesh edhe në këtë fakt dhe kështu që çka është edhe më e thjeshtë për ty. Madje është përgjuar edhe një telefonat tjetër e Cestagalit me Taçin, ku i shpreh falenderimet nga ana e palermitanëve për shërbimet e tij. Të falenderon jashtëmase. Mund të jetë gjëja e duhur dhe të falenderon. Këtë më tha. E ka vlerësuar jashtëmase atë që po bën. Në gjithë këtë skem, Rezart Taçi kishte përfshirë njerëzit më të besuar në Tiranë, Kunatin Artur Balla dhe truprojën Bledar Lilo. Ai rezulton aksioner në kompani nafte dhe televizionin e mbyllur prej vitesh Albanian Screen, që në fakt njihen publikisht si kompani të Taçit. Në datë 2 gusht të vitit 2021, Petruzela kishte udhëtuar në Tiranë, ku shoqërohej nga dy qytetarë shqiptar, Artur Balla dhe Bledar Lilo. Ishte paraqitur në filialen e Alfa Bank për të paraqitur një prokuror nga Francesco Zumo, ku autorizohej të kishte akses dhe të kryente transferta përmes llogarisë së tij. Këtu del edhe emri i noterit shqiptar që ka lëshuar prokurën. Bëhet fjalë për një noter të dhomës së Tiranës me mbiemrin Amzaj. Emri i tij shfaqet edhe në një tjetër moment në dosjen italiane, por pa zbuluar identitetin e plot. Transferimi 18.3 milion eurove në llogarinë e një 90 vjeçar italian kishte rënë në sy dhe ky ishte operacion kompleks që kërkonte bashkëpunim edhe nga sistemi bankar. Në përgjimi i financierit Petruzela, bie në sy fakti se drejtoria qendrore e bankës nga Athina kishte reaguar. Por, drejtori degës në rrugën Pjetër Budi në Tiranë e kishte menaxhuar mirë situatën. Ishte i zoti drejtori i bankës ku shkuam, sepse e thirrën nga banka qendrore në Athinë duke i thënë, pse dreqin i hap llogarinë një mafiozi. Në Shqipëri ndodh që ka një tendencë të shtuar për të sjellë këto para, për shkak se linjat të tjera të dikushme tradicionale, siç ka qenë Zvicra, kanë ndryshuar protokollet e sigurisë. Janë bërë më transparente për çështjet e krimit të organizuar. Sekreti bankar aty tashmë është më i brisht. Kurse në vende të cilat kanë ende problematik dhe jo një progres të shtuar në lidhje me mbrojtjen nga pastrimi i parave, siç janë vendet e Ballkanit Perëndimor, janë një linjë re për tu testuar. Të gjitha lëvizjet e italianëve dhe bashkëpunëtorëve të tyre shqiptar ishin nën survejimin e prokurorisë italiane. Në lojë u fut edhe Prokuroria Speciale Shqiptare, SPAK. Problemet nisën të shfaqen në 29 shtator, kur financieri mafioz Zumo mbërrit në Tiranë. Ai nuk mundet të transferoj parat. Do të kufizoheshin vetëm në verifikimin e parave në llogari, pa mundur që t'i spostojnë, pasi siç i kishte shpjeguar drejtori i bankës,
Një operacion kaq i shpejt do të kishte sjell dyshime tek drejtoria qendrore në Athinë dhe tek autoritetet e pastrimit të parave. Në një prej përgjimeve të tjera të Fabio Petruzelës, teksa flet me ndërmjetësin Kastegali, ai shpreh acarimin e mafiozit Zumo për bllokimin e parave. Ai rikujton se nuk i kanë kërkuar këto shërbime falas, duke ju referuar Rezart Taçit dhe kërkojnë të lëvizin gjërat. Është 90 vjeç e ka të vështirë të kuptojë çfarë dreqin po ndodh. Jo, ai bën një bisedë të thjeshtë. Më fal, por nuk është se ne nuk e kërkuam që atë shërbim të na e bënin falas. Në dosjen e përgjimeve nga italianat, përmendet deri edhe emri presidentit të Malit të Zi. Ai konsiderohet si mik i Rezart Taçit. Personat kishin një plan B, që nëse dështonin nga Shqipëria, mund të hapnin llogari në Malin e Zi përmes mikut të Taçit, presidentit të këtij shteti, Milo Gjukanović. Kjo zbulohet në një telefonat që Taçi kishte me Daniele Kastegalin. Më telefonoi presidenti i Bosnjës, i Malit të Zi. Llogarin do të hap direkte nga banka pas një lloj komunikimi. E hapim pa problem në bankën e presidentit. Taçi është shprehur se ka njohje personale me presidentin malazez, por nuk i ka kërkuar asnjë favor. Ajo që shpreh qartë nga hetuesit italian është influenca e Rezart Taçit tek njerëzit me pushtet dhe detyra shtetërore për realizimin e transaksioneve. Në skem, dyshohet se janë implikuar njerëz me pushtet në Tiranë. Të paktën, indicjet ekzistojnë nga përgjimet e prokurorëve italian. Zyrtarisht, SPAK ka njoftuar se nënë e tim janë Rezart Taçi, Artur Balla dhe Bledar Lilo. Siç zbuluam, hetimet nga prokuroria e Palermos japin indicje për korrupsion deri në nivelet më të larta. Organizatorët e skemës kanë implikuar edhe drejtorin e bankës, si dhe një noter në Tiranë, për të cilët nuk dihet nëse kanë konsumuar vepra penale. Mendoj se 18 milion euro nuk është një shifër që i përket një linje të stacionuar dhe të ndërtuar mirë në mënyrë të vazhdueshme. Është më shumë një test për të parë sa është vigjilenca e institucioneve të këtyre vendeve për ta pikasur, detektuar dhe për ta bllokuar. Pavarësisht premtimeve që mund të kenë marrë nga autoritetet shqiptare, përfaqësues të bizneseve etj. Me radhë, qoftë në Shqipëri, qoftë në Mal të Zi etj. Por ky është një sinjal alarmi shumë i madh. Policia shqiptare ka vënë pranë nga bashkëpunëtorët e afërt të Taçit, Artur Ballën dhe Bledar Lilon. Vetë biznesmeni në reagimet për mediat është shprehur i gatshëm të udhtojë drejt Shqipërisë për të vënë në dispozicion të drejtësisë. Top Story ka udhëtuar drejt Milanos në Itali për të intervistuar për herë të parë pas 13 vite sheshtje biznesmenin që dikur pushtoi tregun e naftës, për t'u larguar pas gropës qindra miliona euro borxhe të ARMO-s. Kjo intervistë është xhiruar para se ndaj tij të lëshojë urdhër arresti i SPAK për akuzën e pastrimit të parave për llogari të mafjes italiane. Është hera e parë që biznesmeni kontrovers do t'i përgjigjet çdo pyetje që rrethon emrin e tij në çështje, transaksione, biznese apo ngjarje e dyshuar kriminale. Ai është parë erë si biznesmen i suksesshëm, erë si një shahist në jetën reale, dhe erë si shahist i skemave që kanë sjellë fitime me shumë zero. Një kamarier që e pa veten si biznesmenin më të rëndësishëm shqiptar për disa vite. Në këndvështrimin e sipërmarrësit, jam një sipërmarrës me një stil menaxherial liberal, delegoj, po të njëjtën kohë krijoj dhe sisteme kontrolli. Kuptohet për të arritur tek delegimi, ka qenë një proces jo i lehtë, si të gjithë ne sipërmarrësit shqiptar, vinim nga një histori shoqërore pa një traditë në sipërmarrje. Taçi është konsideruar si magjistar, që ka ngritur perandori biznesi nga hiçi, duke shfrytzuar lidhje të forta. Para se të shkojmë te bizneset e shumta, ku është përfshirë, për herë të parë ky personazh do të bëjë një rrëfim 360 gradë të jetës së tij. Rezart Taçin të gjithë e njohin si biznesmenin e fuqishëm të hidrokarbureve, por ai ka një të kaluar si shahist, një fushë ku nuk u bë dot i madh. Fëmiria
ka qenë e lidhur me një kujtim, në atë kohë familja më përfshiu në një moshë shumë të re me problemet e saj me regjimin. Dua të veçoj këtu përfshirjen time në nivel profesionist në lojën e bukur të shahut. Kujtoj humbjen e finales në moshën 14 vjeç në kampionatin shqiptar, ka qenë një humbje që ka lënë një shenjë në adoleshencën time. Do të thojë edhe sot ka një ngarkesë mbi këtë humbje. Rezart Taçi fillon fakultetin në degën e inxhinierisë mekanike. Studimet e kapi në periudhën e ndryshimeve të mëdha të vendit. Shahisi që nuk u bë dot i madh, nise drejt Italisë me ëndra të mëdha për të qenë një shahis në biznes. Atje regjistrojët në universitet dhe i futet punës për të siguruar jetesën. Puna ime parë dhe vetme si punëmarrës ka qenë kamerier. Menjëherë, në kohë të shkurtër, u regjistrova në Universitetin e Torinos dega inxhinieri mekanike, gjithashtu po në Universitetin e Torinos dega juridik, por pas fillimit të biznesit nuk arrita ta përfundoj. Emigracioni ishte ëndra e tij për të bërë i rëndësishëm. Puna e kamarierit ishte e para dhe vetmja që ai bëri si punëmarrës. Ndërkohë që bëja kamerier, fillova duke marrë me disa tash të quajtura biznese të vogla, shitjesh produktesh kozmetike, shitjesh dokumentave publicitar, pastaj drejtimi një kompanie, drejtim si menaxher një kompanie amerikane që operonte në Europë. Tregtari i vogël filloi të shikonte pak më larg. Ai ishte i fiksuar pas rrisive, atyre që sillnin shumë fitime. Taçi fillon të angazhohet si një lojtar bursa online. Fillimisht duke realizuar transaksione të vogla, e më pas duke tërhequr një grup investitorësh përmes një fondi. Arritëm që gjithë të shumë fishonin kapitalin tonë në bursë. Pas disa vitesh përpara monitorit, isha kthyer në një person asocial, ndoshta kisha arritur dhe në limitet e mia fizike dhe mendore. Në atë moment, kur pash që bota nuk është vetëm monitori, por është dhe përtej, vendosa të ndërpreste iniciativë, të merre me veten dhe të shikoj diçka tjetër. Këtu ndoshta është dhe momenti që krijoj 1 milionin e parë. Deri tani, kemi folur për historinë e panjohur të Rezart Taçit, deri te krijimi i milionit të parë të dollarëve. Kjo shumë e ktheu në atë dhe. Ai ishte gati të luante në një ekonomi dinamike, plot hapësira të errta, siç ishte ajo e Shqipërisë, një terren i volitshëm për lojtar si Taçi. Fillimisht e nisi tregtar produktesh ushqimore dhe lëndësh të para, e më pas edhe hapin e madh drejt naftës. Fillimisht e fusi në lojë disa italianë. Kompania italiane vendos të tërhiqet. Në atë moment vendosa të vazhdoi vetëm, duke ndërtuar një kompani timen të importimit të nënprodukte dhe shitje të këtyre nënprodukte të naftës në tregun shqiptar. Gjithashtu krijuam dhe një rrjet pikash, prej 320 pikash në tregun shqiptar. Këtu nisi historia e një njeriu që i kërkonte problemet gjithkohës, mjaft që fitimet ishin në anën e tij. Në vitin 2003, Rezart Taçi do të krijonte kompaninë Taçi Oil. Në vitin 2004, themeloi Anika Enterprises me seli në Zvicër, ndërsa në vitin 2006, kompaninë e tregtimit me pakicë të naftës Squid. Emri Taçit bëri bujë mediatike nga fundi vitit 2005. Depozitat me mijëra ton naftë të tij në Shëngjin u shkrumbuan. Pas 16 vitesh, ai komenton për herë të para të ngjarje. Dikush ka vendosur dinamit e llojit C4 në momentin që depozitat kanë qenë të mbushura me në produkte të naftës. Unë nuk jam një person që krijoj armiqësi, ndoshta pozicioni që ne krijuam në treg, zotërimi 1% të caktuar të tregut, ndoshta ka krijuar reagime. Deri në sot nuk është zbuluar se cili është autori. Taçi duket se doli më i fortë pas ngjarjes në depozitat e Shëngjinit. Zoti Sali Berisha, kryeminist. Ndërimi i pushtetit në vitin 2005 nga fatosnanot e Sali Berisha i dha një oftë të ri ngjitjes së tij drejt majave. Për marrëdhënien time me zotin Berisha është folur shumë. Zoti Berisha ishte një shtetar, është një shtetar klasik, një shtetar formal, i cili delegon punët e qeverisë në Ministritë e Linjës, dhe jo si një person që krijon në mënyrë të lehtë miqësi me
persona me qytetarë të ndryshëm apo me sipërmarrës të ndryshëm. Edhe pse kurrë nuk e ka pranuar, Taçi shihet gjërësisht si një prej biznesmenëve të preferuar të Berishës. Kjo po e çonte drejt përmbushjes së një dëshire të madhe të tij, privatizimit të kompanisë shtetërore të përpunimit të naftës, ARMO. E kishte bërë një përpjekje të tillë në vitin 2003, kur në pushtet ishin socialistët, por pa sukses. Nuk ishte rastësi ky privatizim, sepse ishim duke monitoruar çdo qeveri, në momentin që këto qeveri do ta nxjerrnin në privatizim. Qeveria Berisha në 2008 vendosi të privatizojë disa sektor, në të njëjtën kohë dhe sektorin e naftës, ishim gati dhe nuk ishte asgjë rastësishme, ofruam ofertën prej 128 milion e 750.000, kjo siç e thash përpara kamerave, dhe nuk shikoj ku zoti Berisha mund të ketë pasur një ndikim, sepse u shpall fituese ai konsorcium që ofroi vlerën më të lartë. Amra Oil ishte konsorciumi pas të cilit qëndronte Taçi, i prezantuar me bujë si kompani amerikane në ankandin për blerjen e ARMO-s. Pjesë e konsorciumit ishin Anika Enterprises, Mercury Energy dhe Refinery Associates of Texas. Skema ishte perfekte. Opinioni e besoi në fillim se amerikanët po blinin uzinën e Ballshit. Ti konsorciumi u bashkua dhe një kompani tjetër zvicerane me 10% të aksioneve, kompania Mercury Energy, e cila ishte lider në atë moment në tregun ndërkombëtar të tregtimit të karburanteve me një volum pune prej 40 miliardë në vit, gjithashtu me 20% ju bashkangjit dhe një kompani amerikane e cila kishte eksperiencë 40 vjeçare në rafineri. Në fakt, Taçi ishte njeriu kyç dhe aksioneri kryesor i konsorciumit përmes Anika Enterprises. Oferta atyre që kamufloheshin si amerikan rezultoi fituese. Madje sot, Taçi flet me krenari se i bëri nder të madh vendit të tij, duke mbi vlerësuar asetin. Këtu duhet ndalem dhe në një princip që sipërmarrja jon ka aplikuar, nuk ofruam për të blerë aksionet e kompanisë ARMO një shifër sa që ishte vlerësuar nga konsulenti i shtetit Patton Boggs, dhe në atë periudhë konsulenti i shtetit e vlerësoi 60 milion, po aplikuam principin e vlerësimit të aseteve të vendit tim. Në fakt, në atë kohë, investigimet e mediave nxorën në pat të dhënat që sugjeronin se në bilance ishim fshehur sasi nafte gjendje. Thuaj se kompania u shit së bashku me 40 milion euro naftë gjendje, të cilat nuk u llogaritën fare. Sot, Taçi pretendon të kundërtën. Madje, thot se shteti ja ka hedhur duke i faturuar detyrime shtesë. Menjëherë, sa po e morëm në administrim, paguam rreth 44 milion dollar detyrime të ARMO-s shtet, dhe këto detyrime nuk ishin të listuara në kontratën e privatizimit, që të ishin detyrime që duhet të pagoheshin nga privatizuesi. Taçi ishte bërë pronar me 85% të aksioneve, i një prej aseteve më të rëndësishme publike. 15% sot e kësaj dite zotërohen nga shteti. Në rafineri, pas kalimit të aseteve nuk u pan kurrë amerikan, ashtu siç ishin prezantuar gjatë tenderit. Arritëm të zotëronim pothuajse të gjithë tregun e hidrokarbureve, duke paguar të gjitha rrogat, duke paguar të gjitha taksat dhe duke arritur rezultate shumë të mira. Ndoshta kjo është ndikimi që pas 3 muaj operativitet, Ministria e Financave, besoj këtu dhe në ndikimin e zotit Bode, rrethon 2 rafinerit duke i bllokuar me zinxhir. Për disa vite, industria u përpëlit mes problematikave që dolën si rrufe në qiell të hapur. Aty, nisën problemet me pagat. Amerikanët e ARMO dolën të ishin disa shqiptar, të cilët për hir të interesave të ndryshme në nivelet e larta të qeverisë e degraduan industrinë. Përsëri në mënyrë abuzuese, Ministria e Financave, gjatë gjithë 5 vjeçarit të menaxhimit ton, aplikonte taksa dhe gjoba për produkte të paprodhuar, sepse sipas tyre firët nuk mund të ishin më shumë se 2%. Kam kërkuar një takim me kryeministrin e vendit, nuk është realizuar, arsyet unë nuk mund të di. Kam dërguar dhe letra. Taçi sot flet për vështirësi në realizimin e një takimi me Berishën, por publikisht njeh miqësia me familjen e ish kryeministrit. Ai ishte prezent shpeshherë në mbrëmjet gala që organizoheshin nga fondacioni, i drejtuar nga zonja Liri Berisha. Biznesmeni kontrovers shpenzonte qindra mijëra euro për të blerë piktura dhe parat i kalonin fondacionit.
kam privilegjin të them që kam njohjen me zonjën Berisha dhe kam privilegjin të them që kam kontribuar në fondacionin që zonja Berisha reagon, por me shumë përgjithësi mund të deklaroj që asnjëherë nuk i kam kërkuar zonjës Berisha të ndërhyjë për problematikat që sipërmarrja ime kishte. Me administrimin privat, ARMO shumë shpejt u fut në një spirale të pafund borxhesh ndaj shtetit, kompanive furnitore dhe punëmarrësve. Referuar një auditi të kryer nga kompania ndërkombëtare Deloitte gjatë administrimit të Taçit, u akumulua një borxh prej 300 milionë eurosh, por ai pretendon të kundërtën. Asnjëherë nuk ka qenë qëllimi për të shmangur taksat, dhe në mënyrë absolute kjo kompani në çdo vit të operativitetit saj ka humbur rreth 60 milionë dollar dhe këtë mund ta konfirmoni duke pyetur të 7 kompanitë që kanë administruar ARMO mbas vitit 2013. Referuar një raporti të bërë publik disa vite më parë, Taçi kishte qarkulluar vetëm në vitin 2012, plot 350 milionë dollar. Pavarësisht kësaj, bilancet e ARMO dilnin për erë negative. Absolutisht kam qarkulluar, por pavarësisht qarkullimit, pavarësisht idesë tregtare për të zënë një pozicion të caktuar në treg, humbja ka qenë edhe në atë vit që kemi qarkulluar 350 milionë dollar, humbja ka qenë 60 milionë dollar. Gjatë procesit të privatizimit, ishte premtuar investimi i rreth 250 milionë eurove nga privatët, që në fakt rezultuan një mashtrim i madh. Kemi investuar gjatë 5 vjeçarit dhe 296 milionë dollar. Të ndara këto 44 milionë dollar detyrime të ARMO-s shtet, rroga në 5 vjeçar dhe gjatë këtij 5 vjeçari kemi punuar vetëm 6 muaj dhe për 4 vjet e 6 muaj kemi paguar rroga për rreth 50 miliard lekë. Pra sot, Taçi justifikon si zë investimi edhe pagat e shlyera, që në fakt nuk konsiderohen investime kapitale për modernizimin e rafinerisë. Madje, ai thot se ka dhuruar 7 milionë euro për investime në infrastrukturë në qytetet Ballshit dhe Fier. Pavarësisht se sipërmarrja ishte e bllokuar, kemi aplikuar dhe principin e përgjegjësisë sociale, kemi investuar në 2 qytete ku këto 2 rafineri operonin, kemi investuar në rrugë, në aspektin ambiental, kemi financuar komplet furnizimin me ujë të qytetit të Ballshit, energjinë elektrike për sjelljen e Ballshit dhe gjithashtu në stacionin që furnizonte gjithë jugun e Shqipërisë. Këtu Taçi nxjerr në dritë me gojën e tij, një tjetër skandal dhe favorizim që i bëri qeveria Berisha gjatë privatizimit. Stacioni pompave të ujësjellësit të qytetit dhe nën stacioni elektrik ndodheshin brenda uzinës së Ballshit. Këto asete do të duhet i mbeteshin shtetit, por i kaluan Taçit duke lënë në dorë të tij furnizimin me ujë të qytetit. Flitet se shpeshherë, atë periudhë drejtuesit e ARMO kërcënonin pushtetin lokal me bllokimin e pompave të ujësjellësit për të shmangur taksën e ambientit. Për sa i përket kompanisë Taçi nuk kemi asnjë detyrim tatimor, ndërsa për sa i përket kompanisë ARMO kemi vetëm disa muaj sigurime shëndetësore dhe shoqërore dhe për një sasi të caktuar taks karbon. Dhe kjo taks është paguar menjëherë mbas shitjes në gusht të vitit 2013 nga kompania azere e cila ble. Për krizën e thellë të ARMO-s, Rezart Taçi akuzon në mënyrë të hapur dhe të drejtë për drejtë ish ministrin e financave të kohës, Ridvan Bode. Gjithçka e lidh me vendosjen e gjobave të shumta nga tatimet. Zoti Bode punonte për një interes të caktuar ekonomik dhe politik, i kundërt me procesin e privatizimit, i kundërt me mbarvajtjen e kësaj industrie. Jam takuar vetëm një herë me zotin Bode dhe për asaj here asnjë lloj takimi dhe asnjë lloj komunikimi. Në fakt, problemet që sot Taçi kërkon te politika nuk mund të mohen. Por e vërteta është se atij u besua një aset strategjik kombëtar pa pasur asnjë lek në xhep. Një transakcion që është hetuar për një zinxhir viktimash që mbyllet me vrasjen e bankierit të njohur Artan Santos. Por le t'i marrim gjërat me radhë. Taçi kishte disa kredi në bankat shqiptare prej 47.5 milionë eurosh në total. Pjesa dërrmuese për blerjen e ARMO u sigurua nga një UA 75 milionë euro nga banka ndërkombëtare e Azerbajxhanit, një bankë me pronësi 50.2% shtetërore. Bën përshtypje fakti se në atë kohë
Azerbajxhanin e vizitoi kryeministri i kohës Sali Berisha, ku takua me presidentin Aliyev. Në fund, pasi dështon të kthej parat, është pikërisht Banka e Azerbajxhanit që bëhet pronare e ARMO. Por Taçi ka një shpjegim tjetër mjaft kontradiktor, duke konsideruar Azerin partner. Blerja e kompanisë ARMO nga sipërmarrësi azer nuk ka asnjë lidhje me shifrën prej 75 milion euro. 75 milion euro është një shifër e bazuar mbi një marrëdhënie korrekte tregtare mes meje dhe sipërmarrësit azer. Ka qenë një marrëdhënie tregtare, nuk ka qenë një kredi. Kemi bashkëpunuar në disa shtete me një volum pune vjetore me rreth 400 deri në 500 milion dollar. Në fakt, aso kohë Banka Azere depozitoi një padi në gjykatën e Tiranës, ku kërkonte kthimin e parave. Banka kishte kthyer vetëm 1.5 milion euro. Gjykata vendosi nën sekuestro kompaninë ARMO. Është ende i paqartë fati i 75 milion eurove, por Taçi thotë se situata është ndryshe, e madje është tetasi azer që i detyrohet rreth 18 milion euro. Sot pas 10 vitesh, Rezart Taçi me gojën e tij pranon se gjithçka aso kohe ka qenë një skem dhe drejtuesin e bankës azere kishte mik. Në momentin që sipërmarrësi azer në shtetin e tij pati një iniciativë politike për të dëmtuar drejtorin e bankës, për të justifikuar disa marrëdhënie të tija tregtare, është detyruar të tregojë sikur këto para i ka dhënë kredi bankës Kredis apo ndonjë sipërmarrje tjetër. Por këto para kanë qenë frut e një marrëdhënie tregtare. Drejtori i bankës në këtë moment, prej 6 vjetësh, është i arrestuar, është i dënuar në shtetin e tij në Azerbajxhan. Kemi një marrësi familjare, unë në këto momente të vështira për të, jam mbështetës për familjen e tij, gjithashtu dhe mbështetës financiar. Por, kush ishte miku misterioz i Rezart Taçit, që dikur drejtonte bankën më të madhe azerbaxhanëse? Ai quhet Jahangir Haiyev dhe është personi që shihni në foto. Dikur, Haiyev njihej si mik i presidentit të vendit, Ilham Aliyev. Në vitin 2015, ai u arrestua nga autoritetet azere në akuzën e mashtrimit dhe përvetësimit të fondeve publike, në një skem që përllogaritej se i kishte shkaktuar shtetit një dëm prej 128 milion eurosh. Haiyev u dënua nga gjykata me 15 vite burg. Referuar hetimeve të autoriteteve atje, Haiyev jepte kredi për shpenzime fiktive të tretët, shumë parash, që nuk ktheheshin kurrë. Një skemë ngjashme dyshohet të jetë edhe financimi i parave për blerjen e ARMO në Shqipëri, para të cilat çelën një konflikt të madh. Ndoshta kjo miqësi me azerin dhe skema me kredin shpjegon pse shumë vite pas largimit, i Taçit ndihej pas çdo investitori që merrte me qira uzinën e Ballshit. Nuk jam informuar, ndoshta është akoma në kolateral. Kam dëgjuar që është një kompani azere përsëri që e zotëron. Top Story publikoi në 19 janar të vitit 2021 për herë të parë dosjen e plotë hetimore të vrasjes së bankierit Artan Santos, ku pista azere e ARMO ishte ndër më kryesoret. Rezart Taçi dhe disa njerëz të afërm të tij ishin mes personave të marrë në pyetje. Zoti Santo nuk ka asnjë rol për sa i përket shifrës 75 milion euro. Zoti Santo ka qenë drejtori i përgjithshëm një banke ku ne depozitonim shumë të ndryshme nga sipërmarrjet tona, edhe bashkëpunimet tona gjithashtu edhe me sipërmarrësin azer. Që roli i tij në marrjen e kësaj shume është thjesht një banke depozituese. Por, nëse situata do të ishte e tillë, pyetja që ngrihet është pse azerët kërkuan kthimin e parave si nga kompania e Taçit, po ashtu edhe nga banka që drejtohej nga Santo. Kjo vërtetoi përmes këtij dokumenti të padis që azerët bën në gjykat. Jam pyetur jo si personën e tim, po si një person i informuar mbi fakte, si një person i informuar mbi veprimtarinë e zotit Artan Santos. Sepse kisha një lloj informacioni mbi veprimtarinë e tij, me informacionet që unë kam, sipërmarrësi azer nuk e fajsonte për asgjë, përkundrazi, marrëdhëniet kanë qenë shumë korrekte, sipërmarrjes azere me bankën Kredis dhe e të gjithëve ne së bashku.
Në dosjen e vrasjes Artan Santos, përmendej edhe emri një shtetasi turk i ekzekutuar në vitin 2012 në vendin e tij, i quajtur Rezart. Turku konsideroi ndërmjetësuesi uas prej 75 milion euro. Satin dhe Taçi ishin bashkëpronar në një kompani nafte. Zoti Satin ka qenë një mik im shumë i mirë, ka qenë i mirë pitur në vendin tim prej shumë vitesh për shkak të problemeve të tija financiare. Roli i tij në sigurimin e kësaj shume ka qenë inekzistent. Ai ka pasur një njohje me shtetasin azer, por nuk ka pas asnjë lloj involvimi në marrëdhëniet e mia tregtare me shtetasin azer apo edhe në sipërmarrjet e mia. Duket se Taçi e ka harruar dëshminë që ka dhënë para prokurorëve kur u mor në pyetje për çështjen Santo. Referuar dëshmisë që Top Story disponon, aso kohë biznesmeni ka dhënë një tjetër version për rolin e turkut të ndjer në lëvrimin e parave nga banka azere. Në momentin e lëvrimit të kredis, nuk ka pasur asnjë lloj kontrate midis shoqërisë Amra dhe Bankës Ndërkombëtare të Azerbajxhanit, dhe personi që ka ndikuar për lëvrimin e kësaj shume ka qenë shtetasi turk Satin. Është përfolur se Satin ishte marrë peng dhe ishte torturuar në Tiranë para se ai të ekzekutohej në Turqi. Ai ka qenë një mik im shumë i mirë, normalisht do të isha i pari që do të kisha këtë informacion, në mënyrë absolute nuk ka ndodhur një gjë e tillë. Më herët, vrasja e turkut ishte paraprirë nga një atentat në qytetin e Durrësit ndaj një shtetasi nga Azerbajxhani i quajtur Maksim Turat. Ngjarja ndodhi në 7 shkurt të 2010-s, kur kishte nisur konflikti për parat. Flitej se azeri ishte i dërguar i bankës. Deklarimet që kishte dhënë shtetasi nga Azerbajxhan. Dhe ai kishte thënë që kishte ardhur në Shqipëri për të biseduar me biznesmenin shqiptar me të cilin ata kishin bashkëpunuar për të blerë armë. Dhe për të kërkuar nga ai informacion se çfarë po ndodhte me shumën prej 75 milion eurosh. Kam dëgjuar mbi këtë person, më është bërë një pyetje në disa emisione. Nuk e njoh. Jo çdo shtetas azer që viziton Shqipërinë apo investon në Shqipëri është domosdoshmërisht i lidhur me personin tim. Për plagosjen e azerit aso kohe, u akuzua shtetasi Gjok Tushaj, i njohur si mik dhe bashkëpunëtori i Rezart Taçit. Në fakt, Tushaj dëshmoi se autori i plagosjes së azerit ishte miku i tij, Gjovalim Paluca. Taçi nuk e mohon që e ka mik Gjok Tushajin, por ai jep një përgjigje të ftohtë lidhur me këtë raport miqësor. Në gjatë aktivitetit tonë, të njohim shumë persona, por nuk besoj se kjo është në interes të kësaj hapësire publike, persona që nuk kanë lidhje në mënyrë absolute me sipërmarrjet e mia. Interesant është fakti se Tushaj u arrestua disa kohë pas plagosjes së shtetasit azer për të tjera çështje. Ai u prangos në zonën e bllokut dhe thuhet se sapo kishte dalë nga zyrat e Taçit. Jo domosdoshmërisht dikush që arrestohet afër zyrave të mia duhet të jetë i lidhur me sipërmarrjen time apo me mua personalisht. Në mënyrë transparente ju përgjigja çdo pyetje që më bëhet në marrëdhëniet e mia me zotin Satin, në marrëdhëniet e mia me zotin Artan Santos dhe marrëdhëniet e mia me shtetasin azer. Nuk arrit të kuptoj ky ndërtim i pyetjes në këtë formë. Do thoya ky lloj aludimi ku do arri. Këtë duhet më thoni ju. Tani, do të fokusohemi në një tjetër transakcion që nëse do të ishte realizuar, do ta kishte shndruar Rezart Taçin në njeriu që do të kontrollonte ciklin e naftës nga nxjerrja te përpunimi. Në vitin 2012, qeveria Berisha nxjerr në shitje kompani shtetërore Alpetrol. Menjëherë shfaqet Rezart Taçi dhe skema ishte e njëjtë me blerjen e ARMO-s. Ai fshihej pas disa amerikanëve. Në këtë konsorcium ne me industrinë rafinuese dhe shpërndarëse zotëronim 51% të aksioneve dhe 49% ishte një kompani amerikane me ekspertizë në industrinë qerse dhe me një kapacitet prej 4 miliard dollarësh në llogaritë e saj. Mes 4 konkurrentëve, u shpall fituesi konsorciumi i drejtuar nga Rezart Taçi, Vetro Silk Road Equity Ltd, e regjistruar në Singapur. Oferta ishte 850 milion euro. Opinioni reagoi ashpër aso kohe,
nisur nga eksperienca që Taçi kishte krijuar me ARMO-n. Shqetësimi rezultoi i drejtë, sepse Taçi nuk po arrinte të siguronte dot garancinë prej 85 milionë euro. Në fakt, biznesmeni pretendon krejt të kundërtën. Garancia është lëshuar nga një bankë amerikane, zvendës presidenti i cili kishte autoritetin për të lëshuar garancinë ka qenë prezent në Shqipëri, i mund të kontrolloni sistemin tim, zoti James Olson, i cili ishte nënshkruesi i garancisë. Garancia ka qenë reale, e lëshuar nga një bankë amerikane, është kopja origjinale, është dorëzuar në Ministrinë e Energjetikës. Nuk dihet nëse dokumenti ekziston, por në atë kohë, autoritetet anulluan nënshkrimin e kontratës pikërisht me argumentin se nuk ishte derdhur shumë e 85 milionë eurove si garanci paraprake. Sa po fillojmë trajtimin e kontratës, hiqen të drejtat e privatizuesit. U hoqë drejta mbi kompanitë koncesionare, u hoq e drejta mbi sasinë e gazit që do tranzitonte në linjën e gazit TAP dhe certifikatat e prosis për 3.000 puse nuk ekzistonin. Duke hoqur këto të drejta, investitori amerikan për 49% që përfaqësonte kapacitetin më të madh financiar dhe ekspertizën në industrinë nxjerrëse, tërhiqet. Edhe një herë, Taçi fajson shtetin për dështimin. Në janar të vitit 2013, qeveria anulloi tenderin. Tashmë, nuk ishte më kohë për privatizimin strategjik, pasi ligji ndalon të tilla transaksione 6 muaj para zgjedhjeve. Taçi pretendon se i ka bërë një nder shumë të madh vendit të tij aso kohe, duke larguar nga rreziku një arbitrazhi nga partnerët amerikanë në konsorcium që publiku nuk i njoh kurrë në fakt. Duke dashur të ndërmarrë dhe iniciativa ligjore ndaj këtij komisioni, por unë si qytetar shqiptar dhe si sipërmarrës shqiptar kam punuar, ndoshta e bazuar kjo në një marrëdhënie miqësore me investitorin amerikan, për mos të ndërmarrë iniciativa ligjore. Gjatë viteve të tij të mbretërimit në biznesin e naftës, Rezart Taçi kërkonte me ngulm popularitetin duke investuar në sport. Babai i tij ishte presidenti i ekipit të futbollit të Gramozit të Ersekës, skuadër që arriti ta ngjisë deri në Super League. Madje, ai organizoi një ndeshje miqësore në stadiumin e atëshëm kombëtar Qemal Stafa mes Gramozit dhe Realit Madridit. Një miqësore që i çuditi të gjithë dhe mbeti në kujtesë. Për 90 minuta, ndeshja u ndërprer pas problemeve me energjinë elektrike në stadium. Është vërtet, besoj ka pasur një sabotim, ndërkohë që luaj Gramozi Ersekës kundër Reali Madridit. Ajo ndeshje miqësore po transmetoi në atë moment në 40 shtete, pavarësisht se ishte një ndeshje miqësore, por këtu kemi të bëjmë me skuadrën e Realit Madridit. Taçi ishte përfolur disa herë për blerjen e një pakete aksionesh nga Milani, por asgjë nuk u konkretizua. Ai njihej si sponsor i ekipit kuqezi dhe në Tiranë organizoi një event i quajtur Milan Junior Camp. Një kampionat ku trajnerët e Milanit përzgjidhnin 5 fëmijët më të talentuar për të luajtur në San Siro. Kam pasur një marrëdhënie prej shumë frekuentimesh, drega dargash, po dhe takime në zyrën kryeministore gjatë ushtrimit të detyrës së zotit Berlusconi si kryeministër. Kam qenë i privilegjuar që kam pasur këtë njohje, do thoya edhe këtë miqësi, por edhe shumë konfidencë të tij. Taçi tentoi të blinte skuadrën e Parmës në Itali, por gjithçka u ndërprer në mes. Vetëm një muaj pasi u ngjit në krye të presidencës së klubit Emilian, ai u tërhoq. Kemi vlerësuar me seriozitet blerjen e këtij ekipi, me kushtin, me të vetmin kusht, paktën kushtin kryesor që detyrimet, borxhet e kësaj skuadre nuk do të kalonin shifrën prej 78 milion eurosh. Mbas 2 javësh që administrojmë skuadrën, zbulojmë që borxhet e kësaj skuadre arrinin në rreth 260 milion euro. Kjo e konfirmuar gjithashtu nga prokuroria italiane dhe personat që shitën këtë kompani janë dënuar me rreth 6 vjet burg. Nga tregu i naftës, tek aksionet në bank dhe prezenca në sport, Rezart Taçi mbahet mend edhe si investitor në media. Në fakt, edhe aty rezultati në fund ishte i njëjtë, duke çuar drejt falimentimit televizionin Alsat. Pasi e bleu, ai ndroi emrin në Albanian Screen. Media shkoi drejt mbylljes brenda një kohe të shkurtër.
Qofse ka një sipërmarrje për të cilën ndihem krenar, është drejtimi si editor i Albanian Screen. Gjatë drejtimit tim, aplikuam 2 parime në drejtimin e saj medie. E para, hapësira publike është vetëm hapësirë publike dhe nuk mund të përdoret as nga editori dhe nga askush tjetër, në mënyrë absolute. Të gjithë bashkëpunëtorët në këtë media, të gjithë gazetarët, të cilët janë dhe gazetarë të njohur të tregut mediatik, kanë qenë të lirë të ushtrojnë profesionin e tyre. Taçi krijoi një rrjet kompanish, të cilat i fshite pas emrave të truprojave, fakt që e pranon për herë të parë publikisht. Kur ke privilegjin dhe përgjegjësinë të drejtosh në sipërmarrjet e tua 3500 bashkëpunëtor, 3500 familjar, ke detyrimin dhe përgjegjësinë në fund të muajit të paguash rrogat. Dhe në qoftë se këto sipërmarrje janë të bllokuara për një vendim ekonomik politik të dikujt, ti ke detyrimin të paguash rrogat dhe për të paguar rrogat kam krijuar sipërmarrje nëpërmjet bashkëpunëtorëve të mi, sipërmarrje ligjore. Vetëm pak javë, para ndërimit të qeverive, në gusht të vitit 2013, Rezart Taçi vendos të shes ARMO-n pas gropës së madhe financiare. Raportet e tij me socialistët ishin të vështira. Opozita e kohës e kishte sulmuar ash për pas degradimit të industrisë përpunuese të naftës në vend. Shitjen e kësaj industrie e vendosa një vit më parë se sa ndryshimi i qeverive. Kuptohet procesi shitjes së industrie nuk ka qenë një proces i lehtë, ka qenë e rastësishme që akti i shitjes është bërë në periudhën e ndryshimit të qeverive. Humbja totale e sipërmarrjes tonë në këtë iniciativë ka qenë 425 milion. Mes viteve 2012 dhe 2013, ndaj Taçit janë iniciuar disa procese hetimore për fshehje të ardhurash dhe evazion fiskal në shumë të ndryshme. Të gjitha ato çështje u mbyllën shumë shpejt. Ai i konsideron sulme për interesa të caktuara, por emra nuk tregon. Mund të deklaroj në përgjithësi plot që këto procese kanë qenë të iniciuara dhe të montuara nga individ të caktuar për interesa të caktuar ekonomik dhe politik. Emrat konkret ndoshta nuk është momenti që të them. Emri Taçit bëri buj edhe në fillim të vitit 2016, kur u raportua për arrestimin e tij në Zvicër. Një kompani holandeze dhe një panameze e akuzonin për mashtrim. Nuk dihet saktësisht se për çfarë bëhej fjalë, por duket se ai ka mbyllur hesapet atje. Në fund të vitit 2015 është hapur një proces hetimi në Zvicër dhe realisht unë nuk kam shkelur asnjë ligj të shtetit zviceran, kanë qenë disa mosmarrëveshje tregtare të sipërmarrjes time me 2 kompani të huaja në një territor neutral, jo zviceran, megjithatë në mënyrë transparente kam bashkëpunuar me drejtsinë zvicerane dhe ky proces ka ngelur thjesht si një proces hetimi. Taçi u largua përfundimisht nga Shqipëria 6 vite më parë. Ai krijoi përshtypjen e një nxitimi për t'i shpëtuar drejtësisë, pas disa proceseve hetimore që ishin hapur më parë ndaj tij. Jam larguar në shtator të vitit 2015. Në atë moment vendosa një strategji dalje nga gjithë sipërmarrjet e mia në Shqipëri, duke shitur asetet dhe sipërmarrjet e mia. Në këtë moment që flasim, nuk kam asnjë aktivitet në Shqipëri. Megjithatë, nuk ekskludoj që në të ardhmen kemi disa projekte. Në fakt, aksioner të kompanive që dikur zotëronte Taçi janë punëmarrësi dhe truprojet e tij të afërt. Në vitin 2015, aksionet e kompanisë të tregtimit të naftës Kuarta ja kaloi 100% Irgen Selfos, personi të përfshirë në dhunimin e gazetarit Mero Baze. Po ashtu, edhe kompanitë e tjera që Taçi pranoi se i ka themeluar ai, kontrollohen nga të njëjtët njerëz që përmendëm në këtë dokumentar. Unë jam larguar si një qytetar i lirë dhe unë nuk mund të jem subjekt i drejtësisë, sepse unë nuk jam një përfitues si paras publike, unë nuk kam marrë asnjëherë pjesë në një tender shtetëror për të përfituar para publike, unë nuk kam marrë asnjëherë pjesë në një koncesion shtetëror për të përfituar para publike, kështu që unë nuk mund të jem subjekt i drejtësisë, unë jam një kontribues në buxhetin e shtetit. Në vitin 2020, emri i tij bëri mjaft buj në mediat italiane. Raportet e gazetarëve për tej Adriatikut flisnin për depozitimin nga ana e Taçit të 362 milion eurove në një bankë në Singapur. Atje,
Ai ka dhe rezidencën e kompanisë Vetro, me të cilën tentoi privatizimin e Alpetrol. A është Taçi sot kaq i pasur? Asnjëherë nuk më ka pëlqyer të flas për para apo për pasuri, aq më shumë, dhe nuk më duket etike të flas për pasuri, duke ditur që qytetarët e vendit tim apo dhe një pjesë bashkëpunëtorëve të mi kanë probleme nga më të ndryshme. Biznesmeni thot se prej vitesh nuk ka shkelur në atë dhe. Kam rreth 5 vjet e gjys pa shkelur në Shqipëri. Para disa kohësh kam lexuar nga një shkrimtar francez, i cili nuk ja kujtoj emrin, historinë e dashurisë plotvuajtje të një ushtari. Në një farë mënyre, për analogji, unë dua ta përshkruaj marrëdhënien time me vendin tim si një histori dashurie plotvuajtje. Në reagimet e tij në media, përmes lidhjeve telefonike pas shpalljes së urdhër arrestit nga SPAK, Taçi shpreh i gatshëm për të kthyer. Deri sot, ai ka qenë një shahist i nivelit të lartë për t'i shpëtuar drejtësisë në disa procese që i kanë hapur. Një shahist i niveleve të larta në skemat e errta në biznes, që i kanë sjellë 10 milion, ndoshta 100 milion euro fitime.